Si je të Si kalon? A je mirë? S'ka të bëjë. Si kaloni? A jeni mirë? Faleminderit. Do e marrë dhe i flatush nesër protestën. E pyeta edhe u gëzova që më thanë këto. Është filoni, ti ishe aty. Është Edhe sa marrë 300.000 lekë, 310.000 lekë, e kupton ti? Minjerë, minjerë, minjerë. Po njerëzit të pakënaqur se unë e shikoj tani shumë po. Duhet të ketë zgjidhje, duhet të ketë zgjidhje. Po. Është një vjedhje që nuk di çfarë të them. E vërtet, ke shumë drejt. I kemi fëmijët jashtë, nuk çfarë i kemi studiuar dhe ata janë shumë mirë, po. S'më duhet kur s'i kam në sy fëmijët. Të vjedhësh, të vjedhësh, të vjedhësh, të vjedhësh. Pse? Në 6 masdite të parlamentit. Faleminderit shumë. Po të jetë për të votu, ty do të votoj pan, të gjithë që themi. Unë të falenderoj edhe unë i besoj qytetarët. Jo, je një nga më të mirët. Ju të rinj forcë. Me thënë drejtën, për të bërë lajka, unë kam votuar për ty. Protestë ditën e nesërme te parlamenti kundër korrupsionit dhe varfërisë. Janë shumë të lidhura me njëra tjetrën. Okej, Gjithë të mirat. Ai shëndet. Se dhe me të majtë jemi janë me të Po. Me të shejtë. Njerëzit e mençur du të vijë një njeri që të i përputh pak fjalën. U bo me 35 vjet, jemi shumë të zhgënjyer nga të gjithë. Nga të gjithë. Jam dhe ke grupi jam. Faleminderit. Ju vazhdoni, bëni pak punë. Falenderoj. Po, do e jap. Falenderoj, t'ju jap dorën. Gjithë mirat, zoj. Faleminderit.